A bëj gabim që them do t'ja gjeraj ditët e mbetura nga Ramazani, kur shkurtohet dita, nga se kështu gjithmonë vepraj. Pra kjo është pyetje që ka të bëj ma shumë me çështjet e grave, që s'mon të agjerojnë krejt Ramazani, ju mbesin disa ditë. Kemi dy orientimet kësaj pyetje. E para, ma mirë, dhe më thonë është me i kry sa ma shpetë, për arsye se ka mundësi që njeri të vdes edhe mbetet borgjli për Allahu Gjeleshanu, ne edhim sa ma shpejt që i krymë borgjet e Zotit, normal është ma mirë. Kjo nga aspekti i parë, pra, djetartë kanë këshilu që me kry gjitha i badetet që ne kanë mbet mangu, sa ma shpejt, që sepse nuk i dhije dhe më dhanë momentit vdekjes. Por nga aspekti tjetër, ajo që deri kur është e lejuar për një person që ka borgjë nga agjerimi, ose edhe nga namazi, themi, është e lejuar deri në Ramazanin tjetër. Normal nuk është opcioni më i mirë, po është e lejuar. Pra është e lejuar me prit më u shkurtu dita. Nuk ka këtu të keqen nga ky aspekt, domethënë që mos po bëjnë hile ose diçka. Jo, por derisa ka lehtësim, po ashtu edhe namazin, nëse se ke fal drekën, pak për shkak të angazhimeve, pret gjysore, pret një orë, derisa s'ka hyrë qenia, ke ku kur dush me fal. Edhe agjerimin ke drejtë me vonu, po thash nuk është opcioni më i mirë, për ndryshe nuk ka problem, insha Allahu Teala, Zoti ta pranoft ty edhe gjithë besimtarve. Amin.